arti bamor humb një prej zërave të rëndësishëm të tij, lumturie bloshmen. Prej 20 ditësh piktoria e njohur u luftonte në spitalin infektiv me Covid-19. Artistja humbi betejën në moshën 76 vjeçare. Lumturi Blloshmi ishte një zë i veçantë i artit pamor shqiptar. Ajo është ndër artistet e para femra që guxoi dhe solli gjininë e instalacionit dhe performancës në art. Rrugtimin me pikturën e nis në kohë të vështira, në vitet 70, ku ajo ja doli që t'i shmanget dogmës së diktaturës aso kohë, duke marrë me peisazh natyra qeta e kompozime. Por në fillim të vitit 90, ajo i dha frymarrjen e parë artit modern shqiptar. Ndër ekspozitat e saj të rëndësishme mbahen mend Kamasutra, homazh për Damian Hirst, si dhe retrospektiva në vitin 2016 në Galerinë Kombëtare të Arteve, duke sjell pjesë nga cikli Nudos, piktori kryqëzuar, Martesa. Blloshmi si një shpirt i lirë, është marrë jo pak edhe me tema politike, ku ka thëmbuar politikanët shqiptar. Krimtaria saj është vlerësuar nga kritika shqiptare dhe huaj, e ku është cilësuar si Frida Kahlo shqiptare. Lumturie Blloshmi së fundmi po punonte edhe për një ekspozitë me instalacion.